Party's over and you don't look so good. Ha baby, sen ani lately, shkundi mu së pom, edhe i treti, sanet po ndrojnë të munu më koni njeti, toj është jam, jam a jo bashi kejti, lejti shoqet që të tujnë si ap lejti, së shpejtit harrojnë si bojnë frajt për veti, mas leti i shkon mi dhonë fun ma, para se me pas diska ma shumë na. A po t'kujtona t'kom shka këtu dhimi, t'kona s'kom shka shpirona, veç po sigurona që je mire dhe me një herë po largona, rrugve me shi. Komer shumë ftoft edhe s'ka dashni. Era më rrej fërt, jetë e shpejt s'tu hi. Unë e pres me kulli. Apo njesh edhe ti vetën, sikur unë e i tretën. Tu e një fajtur vetën, që s'muna me ta ofru. Unë e ti jetën e ondrave, shtigjeve t'arta, brigjeve t'kaltra, jo distanzave t'lakta. Plot dhimbje, lot faqe t'u at lakta. Serish, përre plaga.